Und wir haben bei unserem Besuch hier verspürt eine Herzlichkeit, eine Freundlichkeit, eine Freundschaft, die all dies bestätigt, was Franz Josef Strauß damals gesagt hat. Venne già visita së sotme, patëm mundësi të shikonim, vetëm ndeshnim një përzemërsi, një ndjenjësi edhe mikpritje, që vetëm se konfirmon atë që ka thënë Franz Josef Strauß. Besonders gefreut hat uns, dass wir erfahren haben, dass nirgendwo sonst, außer in Berlin, der Sieg der deutschen Fußballnationalmannschaft bei der Weltmeisterschaft in Berlin so gefeiert worden ist, wie hier in Tirana in Albanien. Dhe në mënyrë të veçantë u kënaqëm teksa mësuam që askund tjetër përveç se në Berlin, fitoria e skuadrës kombëtare të futbollit gjermane nuk u festua me aq entuziazëm sa në Tiranë.